Orët e fundit vendi është përfshirë nga rishtet e dendura të shiut dhe sigurisht ne do ta diskutojmë me ekspertët e fushës. Me ne për të folur më tepër do të jetë Anira Gjoni, zëdhënëse i GM. Anira, mirëmëngjes, mirë se vjen në Kafe Shqeto. Mirëmëngjes, mirë se ju gjej. Rishtet e dendura shiu dhe përmbytje në disa nga qytetet kryesore në vend. Mund të themi se zyrtarisht ka nisur bjeshta dhe është momenti që qytetarët të pajisen me çadra kur dalin nga shtëpitë tyre. Atër 24 orëve të fundit kemi qenë të shoqëruar me një mod të paqëndrueshëm, me rreshje intensive kryesisht në qarqet e jugut dhe ato të juglindjes. Për ditës së sotme presim që situata të qetësohet, do të ketë rreshje, do të vazhdojnë rreshjet edhe për ditën e sotme, por do të jenë më të dobta, kryesisht në jugun e vendit, por jo më problematike siç ishin ditën e djeshme dhe pra do të jenë me intensitet më të ulët. Ndërkohë temperaturat do të vijojnë të jenë siç kanë qenë gjatë tyre ditëve të fundit, do të kemi një ulje të temperaturave ndoshta apo është ende herët për të folur për këto? Dje u shoqëruam me një ulje të temperaturave, por gradualisht gjatë ditës së sotme, ditën e nesërme do të kemi sërish deri në fundjavë rikthimin e temperaturave deri në 30 gradë, sidomos kryesisht në pjesën e perëndimit të vendit, pra në zonat e ulta dhe ato bregdetare. Anira, ndërkohë cilat janë zonat më të rrezikuara në vend, do shtatë që duhet kenë kujdes më të shtuar gjatë momentit kur do të fillojnë edhe rreshjet e shiut sërish? Nëse kemi një panoram të qartë nga i gjion deri më tani. Muaj shtator ka qenë i ngrohtë, me temperatura 3 deri në 6 gradë mbi mesatare që duhet jetë muaj shtator. Dhe edhe për gjatë këtyre dy javëve të para tetorit, presim që të jenë të ngrohta. Rreshjet që na shoqëruan gjatë këtyre 24 orëve pushojnë pra gjatë kësaj jave dhe vetëm nga entja edhe premtja do të kemi sërish rreshje të dobta në jugun e vendit, por kjo javë do të thonë vetëm gjatë ditës së djeshme kishim rreshje, nuk presim që të kemi për gjatë ditëve në vazhdim. Pra kjo koha e ngrohtë që na ka shoqëruar gjatë gjithë shtatorit do të vijojë deri në fund të kësaj jave apo jo? Pastaj do të rikthehemi rreshjeve të shiut dhe zyrtarisht kemi hyrë në vjeshtë. Po. E çfarë? Diçka tjetër për të shtuar ndoshta për qytetarët Anira? Ndoshta ndonjë sugjerim, këshilla? Përveç faktit që ky muaj u mbylli ngrohtë edhe presim që dhe fillimi i tetorit të jetë i ngrohtë, pastaj në vazhdim do duhet që të përditësohemi me anë të informacioneve të përditshme që ne japim. Absolutisht. Ndërkohë dimri është ende larg dhe është herët për të folur për to. Po. E qartë, Anira, mirë, të falenderoj. Besoj do të jemi sërish në kontakt për të diskutuar në vijim se. Ndërkohë nga ana tjetër duket se do të bëjmë një raport